Nga ky janar, të gjithë nxënësit e klasave të nënta do të kenë mundësi që nëpërmjet një lënde të veçantë të informojnë për mënyrën se si mund të zhvillojnë karrierën e tyre. Nisma është huazuar nga modele që aplikohen në shkollat e arsimit para universitar në Europë. Zëvendës ministri i arsimit Nina Guga sqaron se nëpërmjet implementimit të shërbimit të zhvillimit të karrierës në institucionet tona arsimore, nxënësit do të mund të ndërtojnë kompetenca të zhvillojnë në mënyrë të pavarur dhe gjithëpërfshirëse aftësitë e tyre. Do të jetë një plan veprimi në përshkolla për këshillimin e karrierës. Çdo shkollë mesme ka detyrim që të mbajë kontakte me shkollat nënvjeçare nga të cilat ajo ka prurjet për në shkollën e mesme. Tani ajo sigurisht që do të ketë edhe një shtrirje më të gjerë dhe e parë më perspektivë që ky këshillim karriere të fillojë në klasën e 9 edhe për t'i njohur me orientimet e shkollave, po jo vetëm me arsimin e mesëm të përgjithshëm, por dhe me arsimin profesional, në mënyrë që nxënësit të shkojë në drejtimin e dur ndaj kërkesave që mund të ketë tregu i punës. Ndërsa këtë vit shkollor parashikohet që të 11 shkollat speciale të kthehen në qendra burimore, me qëllim që shërbimi që do të ofrohet për nxënësit me aftësi ndryshe të jetë më i mirë. Politika tona të Ministrisë së Arsimit është integrimi i këtyre nxënësve me aftësi të kufizuara në shkolla normale, por gjithsesi edhe shkollat e arsimit special që ne kemi do të mbështeten nëpërmjet këtyre qendrave burimore për një vijushmëri më të mirë dhe aksesueshmëri më të mirë të fëmijëve me aftësi të kufizuara për më tej. Përveç programit mësimor që ata bëjnë në kuadrin e shkollës speciale, ata do të kenë edhe përfshirjen edhe pas orëve të mësimit në kurse të ndryshme, në angazhime të tjera. Ndryshimet e tjera parashikohen edhe nga viti i arsyeshëm shkollor, që kanë të bëjnë me dhënien në përdorim apo ofrimin e tekseve shkollore falas. Për klasën e parë deri në të tretën, ato do jenë falas pa përdorim. Pra do ju jepen dhe nuk do t'u kërkohet më kthimi i këtyre, sepse sigurisht ata janë të vegjël, mënyra se si janë të modeluara libra dhe fletoret e punës është që ato të mos përdoren më, ndërsa nga klasa e 4 dhe më tutje, ato do jenë falas, po në përdorim edhe për një arsye tjetër që t'i edukojmë për t'i mbajtur dhe mirë mbajtur. Disa nga këto ndryshime për sa i takon institucioneve tona shkollore ka nisur të zbatohen në këtë tremujor të dytë të këtij viti shkollor, për të njohur në fund të tij me efektshmërinë e këtyre politikave të ndërmarra e për të kuptuar nëse do të vijojnë të zbatohen në vitet e ardhshme.